Po, si e parashikoni ju, Zotë Berisha, Luzim Bashën si kryminisë nëse përdeja vjenë në pushtet? Qëfar dhloj kryminisë do e Zotë i Bashën? Po mua, e ka ke një bashkëpunëtor i shkëllqyrë në detyrat që ka patur si Ministrë i Ashtëm, Ministrë i Pundë Republike, dhe ka përmbushur me shumë përgjëjësi, shumë përgjëjësi uh, uh, misionet e tië. A i mendoj unë që një kryetar bashkije që shënoj një këthest madhe në historinë e tiranës, në qofë se i hedhim një sy zhjilimeve përveç kullave të valigjeve me euro të rion velis, gjdo projekt tjetër është projekti njësur në ato 4 vite, Bulevardi Matë, Lumi Tiranës, stacioni multimodalë, edhe të gjithat të tjera, nuk kanë as një ide, as një shtes, përveç rasave të gurit dhe plakave, shtërimit të sheshit s'kë në sheshin e fenjanit, si sheshi i fenjanit, një shesh që një shesh që njërzor për që ku hapsira mbetet e vdekur, një shesh që nuk preket nga qëtëarë, një shesh që përjashtoj trafikun dhe ka shtur toksicitetin në qendër të tiranës, një shesh që përmbyti biblioteken komtare për shkak të marzive, të tendencave piramidoide të sheshit, pra, ajo që tirana mori Tirana bëri planin e saj, për herë të parë, Luzin Bashka e bëri me planin urbanistik të vetën, që ka se bëri e dirama një mëtë vitë dhe jeshtë, mendoj se në vlerësimin tim, vizionit ti është një vizion i mirëfil të Europian dhe a i vizion që u duhet Shqipriz dhe Shqiptarve.